Mirë se edhe tek një video e re për gaming, që sot kena me lut lujën Laundry Simulator. Ma keni lyp shumë në për komente, më keni thonë luje, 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 Rosa vazhdoj e pjesën e dy se normal ju kun vetë. Kështu që vendosa me vazhdu lojën. Që të kena jetë me loj, që do më thonë as s'kum hi, as nuk kum prej kur gjo, qështu, qysh e pa lojën atëre, qysh e kom dizajnu lojën qëre, që ashtu të kum lojën, as nuk kum prej kësa niq. Ta shohim tash kjo punëtori apo na punon, a me bo closed? A, pe ta msheli tash, a me bo open po duhet. Okej, e bona open. Qysh, kush do që e ka po këtë video, e keni po që maqinat e reja jonë konë që tu që i ko marë. E kum dash tash me bo, me rinovu vendin, edhe ja qysh ka dal, ama opet kom me ndryshu sa ti bëj do pare se s'po më pëlqen. Veç që ja kom huq hajt, kom thonë veç ta shoh se qysh është. Në fakt që këtë dizajn ishte po më pëlqen se shumë i bukur që kështu. Edhe që kja e mira më shumë gjyrë si s'po di e dekt. Kjo pastrusja do me thonë që po fshin, super. Tash po më vijnë mështeri. Tash shipe kena me u mundu me marrë ma shumë pare me fitu edhe me marrë një punëtor të kaca, me marrë një punëtor të këtu kur ja jep rrobat kur të lohen. Okej, okay, shkojnë ata t'ja bojna pagesën. Ja marrin pagesën. 15 euro, nice. Në fakt e kom prit që kjo loj kam ju pëlqy se dhe mu më ka pëlqy. Kom shijen lojna. 58 euro, okej. Okay. Ko gja pun, po kena tepër, diçka po na dojna, po na dojnë mështëri diçka. Na ka dalë zoni kështut që jena të punu. O, okej, okay, që kjo maqin po do fka me u ndreq, se ku ka prish. Më i me lonë edhe 80% se shumë po merr ka pare me ndreq shumë maqina. Okej, ta bojna start. 140 numër, që qëto kisha pas qef me pas një punëtor, ja u jep këtënve qikave, mështerive, do më thonë, kush do që vjen, ja u jep edhe i len këto, do më thonë, opet i len qëto. Po kon që me pas sa ma clean, sa ma pastër vendin. Okej. Ishtina që të tesha, qëto. Pas ka vend, këtë ko kanë zomne. Ta këshyrim njëherë, përse një maqin ko ka prish, që po më thot atë? A, që kjo? Që kjo ko ka prish? Okej, e ndreqëm. Okej, edhe që kjo ko ka prish, bro. Ta shumë po prishën sa shpejt. Nuk e di pse po prishën që ka shpejt. Ta këshyrim tash të kjo tablet. Oh, kena me pagu që është sa shumë, kena me pagu rrymen, ujin, plotësene, kështu që au, 582 euro, mu pas kanë ble, dhe unë s'kom pare, oh my God. Mundem bank mi marrë 5000 euro. Okej, i morëm qëre? Sa pare ti morëm? I pagujnë anë që to bill, dhe tash fakturën, dhe më thonë, e kena pagu. Tash ta këqyre me marrë edhe as po bëjka, në level 6. Na jena në level 5, në level 6 do më thonë me marrë edhe një kësi që e ndihmon këtë vajzë, u sa më tute mëre, që e ndihmon këtë vajzën me fshi mila robat, mi shti mula robat. Okej, që kështu isha djale me të me kajde mu që ka jetë bo. 19 euro kom ja këtë pagesen, super. Hajde tjetre, nice, hajde edhe ty me ta ky kusurin 38 euro. Super, po na shkon super që kjo loj. O, qëre këtu sa mështëria po pret. Okej, 137 e ki ti, ta lujnë ashtu ashtu. 141 e ki ti. Super, 139 ti. Okej, super. Shumë shpejt po prishë maqina këtu, nuk e di pse. Edhe tash u bo dhe ma shtrejt, ka 3 euro, po shkon tu rrit kjo doza këtu. Okej, unë e deshta mas parti me i ble, do më thonë, edhe një dy maqina që si, 380 euro, edhe një dy për moter, edhe një dy tri korpa. Këtu s'na u kanë qenë level 6 po na u qelka, edhe këtu në level 6, lule një herë jo, derisa ta marrë naj komod, naj shelf, do më thonë, bukur. Këtu halos na u kanë qelë, okej. Këtu muj me një muj me, që, a do më thonë, u zgjeru vendi, a, u bo ma i madh, qëre, wow, qëre që shu bo vendi, edhe ma e madhe u bo, okej. Në level 6, po na u qel ka kjo që muj me i shitu maqinat e vjetra. Do më thonë, kur t'i shet qëto maqinat e vjetra, shkoj i vletona veç të reja, për me. Për me po të kujnë do normal, ma të bukur. 101 jeti, jo, 104 e mora, okej. Kush o 104, kur kush iq? 101, ta loj qëta qëtu. 138. Okej, 103. U sa njeri po vjena. Wow. Po valla, në level 6 do me thonë plot sene ka me në hap që edhe pak kena me hi në level 6. Edhe 104, a? Ku shkoj 104 që qëto? Këtu maqina, pff, as nuk i kisha ndreq, për hajt pak pi ndreqi, veç shumë pak, mos na shkojnë paret. Oh my God, që sa njeri ko kam mbledh aty, okej. Ja marrim pagesen, ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt. Hina level 6, se pas shë zotën është plot sene kanë me na u qelë. Okej, 20, oh, veç pak, 23 euro. Edhe ti, o sa puna o tu në ardhë, nuk e di a kom bo naj reklama, qka. Shumë njerëz po më vinë. Hajde edhe ti. Qa mëre, kur gjë hecë ku me të këty? Ha, 40 euro mëre, ha, o abita. Okej, edhe ti. 3 euro. S'ka mo, super. Këtë maqinën që ku e lash këtu, po pres derisa tim level 6. Se edhe 220 kena, 218 na ka jetë, 220 kena më shku, do më thonë. 105 ti, hajde, mirë, super. Super, super. Qyre ku e kena zgjeru vendin, këto bile kisha mujt ma, edhe një, masi ku marrë parë në bank, kisha mujt edhe një, me zgjeru, ama mos është shumë shtrejt, bre. Mos është shumë shtrejt edhe një me zgjeru njerë, ha? Qysh po thuni jo, se po na shkojmë pare, tona s'kena mo në bank, qyre, s'kena mo kujt mi marrë pare. 40 dit me prit, ik mëra je normal ti. Okej, ta këqyrim tash që kjo, a u prish që kjo maqina, po m'doket. Ja të u prish. Okej, nice. Level 6 kena hy. Okej, tash mundem shumë sende, miasi. Prit na level 6 kena hi, ama pse s'po po qelit kjo? Ndoshta do të me prit edhe pak. Një nesër do me thonë që është të të loja dit. Që atëherë na. Ose kur ti kryn kjo këtë punë. Besoj, se që ashtu të është. Këtë ti në më i kësaj qikes pak, ti shti këto moter. Për ma shpejt. Thot me bo close. Ta bojna open. Tash, okej, ti ndreshim qëto maqina se na u kajmë prish. Nice. Shkojna t'ja morim tash të pagesen. Deri sa tash ti dikon në punë, do më thonë, ose gabim ja ktheva. Deri sa tash ti na tash dikon në punë, unë nuk mund njëherë me zbukuru, me dekoru këtë vendin, se apo shë sa puna po vjen, me bo. Okej, hajde tjetri. 65 euro. Nice, hajde tjetri tash. 5 euro, okej. Ko u sa njeri po më vjen o shipe. O, nice, nice. 33 euro. Hajde tash tjetri. Kjo qika gjëna, kjo punëtorja o lull, këtë vetë të i bo. O në fakt s'po kom komi një mu kësajna, amo, qysh ju thash derisa ti level 6, nuk e di pse s'po më qelet ajo, 107, edhe shtu me marrë një punëtor, se s'po kom nerva këtove mi u jep, 108, edhe atë 109, okej, 110, 111, okej. Të veja u jepen, do me thonë. Porosia na ka ardh, kështu që hajde t'i qesim tash edhe qëto maqina. T'i qesim qëto. A din që qëto i kisha lonë. Uh, që pak. Qëtot. Qëtot. Ja marrë të ve pagesën se mos po bëhet nervoz. Qyre sa na ka ardh faktura me pagu 1317 euro, bro. A jeni mërë jo normal? A jeni jo normal? Që ku marrë në bank pare? Apo dhe në për që ata? Hajde edhe ti. 49 euro, nice, hajde edhe t'i zoj. Me ma qatë kartele, që e që shto, të kry, super. O, që s'po hi mëre level 6, për qka? Edhe sa duhet, s'po di. Okej, që kjo pas ka nevoj për riparim. Okej. I marrim që ato maqinat jashtë edhe ti lujnë atë qaj vendi me në. Qaj që tu milion. Tash s'po di, a është kjo washing machine, okej. Qëtu i kisha lon për shembull krejt çka lon maqina, e knej çka tërë. Hajde se ja bëj dyqysh. Me bo shumë bukur këtë lokalin. Që keni dorem edhe pritni, kjo është për muter. Jo na muter, po teshat muter. Tu i kisha lon qështu dyqysh. Prit? Okej. Qështu i kisha lon. Aj, era, so, edhe shumë shumë mirë, amo ideja super është. Edhe këtë tjetën ta marrim. Edhe ta lojnë ashtu dhe shkojt ja bëj pagesën atëve se janë të prit mështëri janë kom. Okej, që qështot, nice. Juhu, erdha, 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 erdha. Hello, mirë se erdhe tek dyqani im. 26 euro, okej. Hajde edhe ti. Që qështot, 5 euro. E me kartel zëtnia, nice. Okej, s'ka mo. O gjëna kjo qika sa shumë po ka mu lo me lo tesha, a mo qëre, po më qelet bre kjo, se ti pse. Ku me që jo? Jo. Qëre sa ko me pagu faktura, po she. Ah, do të me mënu, qëre, level 6. Maqinat e vjetra, keq ato të vjetra që i kom këtë ku mishit. Se shumë keq të qia. 112, 113. Nice, edhe i fundit. 114, super. A më ishtë qëta me marë po? Qa ke që kjo? Se po është mirë. Washing machine, okej. Këta po du me lonë qëtu. Mi bo rend, qështu, të lamjes. Edhe kjo washing machine, okej, super, nice. Edhe këto me lonë qëtu. Shumë bukur ko me bo vendin. Kene me pojum. Kene me thonë, wow, Rosa, sa bukur e ke bërë. Mund të ma tregosh sekretin? Dhe unë do themi jo. Sekretet nuk tregohen. Okej. Oh, level 6, yes! Yes. Qëre tash qka bëjone? Qëre? Se badjava qëre mërë së senet nuk kanë qelje. Se badjava une nuk u gëzova, okej. Shkojna mas parti, ku ke që kjo, qëtu? Qe? 180 euro kuku. Ta këshyrim tash, qysh me i shi qëtu? 39 euro, unë e pe bëj clothes që tash, edhe pse loja s'më thot, po po du vetë me buk, puna që qëto maqina po du mu liru. 116, kush e ko? Ti, okej. Edhe i fundit, qëtot. Oj ti, punëtore, bëll mu, loj ma shpejt, se po du mi shi qëto sene qka jonë qëto. Ta këqyrim një herë se qka na u ka qelë të tërsen. Okej, oh, që shfar maqine tjetër. Drum washing machine. Sa i bukur. Hajtë se edhe këto ta shëvlej. Por pa e kaltër na u ka qelë, nice. Oh, qëre një kësi, small shelves. Një qësi do më thonë. Këtu ku e kena qëre? Këto, për shembull qëto e heke edhe e shes. Okej, qao kjo? Hand washing, washing powder. E pse këtu mi ble tash atë s'kena na qësia, qka? Po kuptoj. Kjo sena mërë pas ka me bona, unë këshë veç, okej. Lullet na u kanë qelë. Këtu kur gjo hiq. Që, a, pres, më duket, laundry tu, a, që e, veç kesh, a, s'po mëj këto, level 9. A, level 9, këto me marë për me nejtë e koca. Edhe pick up a, kjo është porosin me marë. S'ja vlen një herë, ha? Pa hajtë dhe për marë, shnosh. Okej. Që, kjo të shelfi për me nejt, level 7, po mu qelka, mo... Ngat jena, nuk... Kjo në level 9, cleaner, po është një, edhe një pe marë, një minimum kësaj qikës. Njëherë këto s'po paguj se shumë shtrejt, vashko. Lem një herë rahat se po du. What? Po kur erdhe më i ti këtu? Veç pak, a e kuptova unë gabim, a? Veç pak, veç pak, veç pak. Unë e bleva që ta. The laundry worker can wash and dry clothes every laundry worker need to be prepared for. Okej, kjo është tjetër. Unë e bleva edhe qëta. Kjo cleaner. Jo, kënë e bleva. Që qëta e bleva? Dhe pika person can. A, që kjo më i koka të shelf e pas na ka kuptu gabim më ne. A, it's okay. Që këtë femna po më vinë. Që dhe kjo qëre sa e mirë. Okej. A më i tash unë këtu mi shit? Po thot, me mbyll dyqanin, e mbyllim. Nice, nice, nice. 487 euro i kena fitu, edhe pse unë e kom mbyll ma herë. Qërë më i binoke këtu. Nice. A, qërë, qërë, tre. Ta shikom 4 punëtor. Dy që i lojnë teshat, një pastruse edhe një që ja u jep teshat. Okej, tash na mundemi i shit, qështut. E marim. Pan, ha, okej. Me qështut, edhe me i shit. Se qëto maqinat e vjetra, nuk ka që po na vyjnë najse, sen, apo dhe. A, që kjo s'po bën se koka e nxomë, ne? Hajde edhe qëto ta marrë shpejt. Qështut. Shkoj ta marrë një korë, po ne, se do të me hek edhe qatë maqinën. Që qështu t'i marrë edhe ta lu. Qatë ta lu. Ta marrë tash këto edhe ta gjuj, do me thonë. Tut, edhe me shit. Nice. Tash ta bëj open. Oh, na u ka prish kjo maqina, ta ndreqim. U sa shtrejt, po shkon. E ndreqëm. Ti marrë edhe qëto korpa tjera. Qështu, qështu, qështu. Super, ti lojna qëtu. A, që edhe kjo po merë. Nice, edhe kjo po merë ka korpa. Do me thonë, porosit edhe do korpa, se korpat po na vyjnë. Ti marrim të kaltërta. Një. Hajt një 10, 250 euro. Okej. Ta këshyrim tash sa maqina i kena në mas parti. Kjo është me 3 për mi terë, 3, 4 për mi la. Tash ti blejna dhe do tjera. From machine. I blina një shumë shtrejt, po na bëhet bre, një 3. No, është s'ka lidhje. Edhe për mu la, i blina një 2 qësi. Ose veç një një herë. Okej. Nice. Edhe qëto ta marim. Kështut. Ta bëj një herë qëto pagesën. Dhe sa të hinë level 9, duhet për me marrë një për me nejtë kacë një punëtor. O, shumë mirë ka me bo në që të gojën, hajtë që këne me po. Në me thonë, wow, Rosa, how do you know to do this design? We are not problematic, guys. Okej, qështut, hajde tash këtë tjetri, 39 euro. Sa myshtëria, kush qështu s'më ardhë, veç po shkojnë të mushtu myshtërit, nice, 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 nice. A, kjo me cute dress. Kjo, bacës po ma. Të doj ka që dyqan, okej. Shtët. A, të është kjo punëtoria mirë, mirë po punoj. Shkoj t'i marrë në maqinat. Pet më do këtë me marrë një pick up. A ke mërë që kjo veç pak? Halo, ç'kemi, si ja kaloni? Mirë? O, oh, që sa senet, bro. Shumë, shumë, shumë sene. Kjo është, cila maqinë këtë që kjo vishë tasho? A, kjo e reja një me. Pëj, kjo është e gjuj. Kjo e reja, pelujna qëto, a mo tren. Gjëna mërë me lon aty më mshef, tren qëto pelu. Ha, po kom qef mu dok. E, pet, ja, ta bëjna qështu. Jo, a? Pe që, pe që të pjanisin, prit. Të nashta e mushë me maqina edhe venin. Knejna e vup. Tash, oh, sa na pas kanë ardhë. Tash shkojna t'i marrim një herë edhe këto maqina tjera. Qështu, qështu t'i qelit, t'i shoh. Kjo me të për maqina, ecë më ti këtu. Kjo është për miterë, okej. Për miteri kum lon qëtu, këtu. Këtu janë për moter. A e kum qitë drejt, se unë jam njeri ves jam, pa e qitë drejt. Këtu jam ratëna. Okej, që që shtot mirë, a? U trik si qika me flok bardha më ka e mbo, a janë motra, që ka jonë këtu? Edhe kjo ish më duket, a ish mula, është tasha? Po, edhe kjo, o, kështu e shit për pak. Kjo është për miter. Jo, këto s'po shkon. Hajtë pelo qëtu. Njerë maqina kena bo. Qëtu për. Ja, për. Ha? A pa lidhje që të? Është me lonë. Hajtë mërë njerë se mirë është, që që të pelu. Po edhe qëtu bre. Ma një farë që? Për. Ja. A o mirë, po. O, shqipe shkoj ta bëj pagesën se ta marr pagesën se gjithë po habitna. 3 euro, a? Okej, zotni. Nice. Hajde të tjetri. 8 euro. Hajde kjo tjetra. Përshëndetje, zoj. Se e bukur këka që kjo. 19 euro. 24 euro. 9 euro. Hajde ti, 32 euro. Okej, nice, super. Jena, ej, mu ka prish një maqinë, të shkojna ta ndreqim cila është, që kjo, a? Jo, a që që ajo, në fund. Okej. Ku sa pas na me pagu kësi. Shkojna ta marrim njerë qatë shelfin. Ta, këtë. Edhe kjo është për me lon, tash s'po di, a është për me lon këtu, po, për që ato është, për që ato është, 100%. Për ta lu që të për masa, pa lidhje. Veç pak, s'po di ka me lon, që të pelu? Qëto, të? Që të pelu një herë? Kjo më do këtë është për milion shampuna. Pe ta provaj një herë ti blej do. Okej, ti blina një shumë ku mora. Hajtë në s'ka lidhje. Edhe një 10 qësi. Okej. Ti provo. Ajde tash ta marrim qëtu. Marrim paret. Hello, hello, hello. O jo, 50 euro. Ta 49 euro. Kjo tjetra me kartel, 38 euro. Edhe kë batacim, 27 euro, okej. Kjo, 36 euro, okej, nice. Super po na shkon. O, qa ko ka që kjo? Light switch. Ah, i nalë ose mi dhez dritat. Tash, është koha për me ly. Është koha për me ly. E kam këto një, me përse na u ka prish një maqinë. Që kjo maqinë? Edhe një maqinë do këtë ka jashta, do këtë e po është një jashtë, po valla. Shkoj ta marrë edhe që ato. Ajt mo, sa shpejt po prishën këto maqina, vlo. Shumë shpejt po pëtja marrë edhe që se Orët 77 euro, okej. O, qyre kum ka orë tash posta. Okej. Që, a thash një maqina qëtu? Ta sene ti kom porosit. Kjo është më duket, cila ke? A, edhe kjo për me terë. Okej, pelu qëtu, s'kum ka tjetër. Qëtu pelu, hm? Se qëtu ke shku një për mila teshat, kështu që këto dry, pak, po ti kam e lonë. E qëtu pelu, pra. Këtu një herë. Deri sa ta hapim dyqanin e ri, ta blina edhe një maqinë. Që ta për morim. Për me la, tesha. Edhe ta lo që atë. Që ashtu po duket shumë keq e zbrast, apo dini ku, ti që veni qëtu? E qëtu. Këtu s'po bëj ka me lon, hiq kur qysh s'po bëj ka veç. Ah, që qëtu po bëj ka, okej. Ha që të pëlo. Nice. Porët me rizoj. Tash ta provoj që të apo bën. Qe, për qëto, e dita o ne? Unë ku marrë shumë duket. Ah, tu tash edhe kësi blejni me. Kom harru, edhe kësi tash blejni. E këto ku me gjujt hanë që të në korp, okej. Tash edhe kësi blejnë, detergenta, do me thonë, sot, për mi la teshat. Kjo është. Tash unë ja arriti shpimin atë e bëj ma të madhe. Edhe marrë pare ma shumë. Edhe qëto. I mushim. Ta marim tash tjetren, ta mushim që atë full. Me qësi. Soda. Tash po na vim veç edhe një qasi shelf, një qasi komode edhe ta blejna edhe t'i lojna këto sene tjera. Ta marim. Edhe ta lojna që qëtu. Nice. Që qëtu. Ose mos u konë ma mirë që ato me i lonë qëtu. Dhe dyshysh këtu të teshat më ardhë kë, a bën, ah, super, që po më isha me kopë qëtu. E qëtu u konë ma mirë me lonë. E qëtu. Sa t'hin myshteria, do më thonë i blene, jo më shku këtu të maqina tu la tesha, dhe në shojnë ato qikat palidhje ato tu. Edhe këto qëtu, ku sa si sa pagesën pas na me bo, merë. Okej, po më thot me mshil të gojen, po pret njerë ta mush, qëto. Të ma mirë shkoj t'ja u marrë pagesat tënve, të renjën të prit. Hajde ti zotni, 29 euro. E, hajde tjetri. Më falni, ja, keni prit shumë, po, apo she? Pun po kena. 49 euro. Okej, tjetri. Kjo me kartel, 43 euro, nice. A pjo përqen për shqipe që ke loja? Se vallaj, plot më keni thonë vazhdoj, vazhdoj. Mu kësi lojna më përqen shumë, kështu me lujt për qefi vet, apo din. Qysh knaqna. Nice. Edhe që tuj tash i të këtë lojnë, ta mbyllim tash të gojen. 886 euro i kena fitu sot. Okej, këtu tjera s'pikqyrë se këtu i ko marrë në bank. Start a new day. Open. Good. Të videon e kalume kisha pas thonë open restaurant. E ma bit. To është për thonë open market. As market jo, dyqan. Dyqan e lotesha, bro. Hajt. E mirë është. Qëto, ta gjujna qëto, ta marim tjetren. Qëto, ta mushim plot. Super! Qëre? Qëre që shpo blen? Shkoj të arriti çmimit. Shkoj të arriti çmimit. 5 euro. është çmimi, muj me bo, sa muj me bo ne? 10 euro, shumë me bo. A muj 10 euro? O, vallojnë. Oh, ju bilet soda bën ma shtrejt, çfarë 10? Prit. Uh, muj... Um, sa me lonë, më rës po di. Qe, 35 euro. Kjo hen, kjo për mi la durt, 4 euro. Mi la durt. A, e 7 për lo. E, valla, ndash blini, ndash jo, tash ju rritë çmimet, s'kena çka me bo. Okej. Ja morim pagesën. Shtë edhe. O, level 7 kena hi. A jo, level 9 është ajo. Se u gëzova, thash, mos... Shpo blen kë soda tash? Uh, u gëzova mos asi. Plot sene na u pas kanë qelë. Qëre atë për në djath. Tash i këshyrim tash ato sene që na u pas kanë qelë. Vishtë ja u bëj pagesën që tëve. Ja u marr pagesën. Okej, 40 euro. Hajde tash tjetra. O zot sa shumë edhe sa kem, kom. Valla e mblodhët. 58 euro, hajde tash tjetra. 70 euro. 42 euro. E 92 cent. 76 cent. Edhe e fundit 21.24 cent. Ai edhe me këta. Ai, këta veç po shtohen, veç po vinë tash. Okej, tjetri. 32 euro, okej. Mirë. Qyrim tash, a jënë të i ble këtë sene, po pi blejnë. Nice. Maqinat janë mirë, në rregull, jo, ko kanë prish 3, oh my God. Deri tash kështu e bo atje, ti ja marr parat atëve. Po e marr pagesën. Nice. Nice, nice, nice. Këqyrim tash qa na u pas ka qel. Okej. Oh, na ka qel edhe kjo maqina e që i tirë të kjo e shtrejta. O, kësi na u kanë qel. A mos është shumë kompleks si të kaltër ta une, budallica. Me marrë edhe një. Hiq njerës po marrë. Këtu su qel kur gjo, okej, na ka qel kësi. Dhe më thonë, pas keme shit edhe paloma për toilet. Kjo është për gjoma, spray për gjoma milo. Plëcene pas keme asi. Mirë. O, bel, me pagu pret njerë, më re, ka një 4000 diçka mu ka bu. Jo të dash që tash, ta marrë një shësi punëtori. Cleaner. Cleaner është një, ball është një herë. Upgrade, ta bëj pak venin. 200, 200, 200, 200. Nice. Mirë një herë, se jom të dasht me ly. Jo, ka dal materiali njëherë ta bojna dyshemin me qësi si parket, si ngjyrë qumshti, po më pëlqen. Këto, sa për fillim një herë, super. Qështu, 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 qështu. O, na shkum paret. Na shkum paret. Supera, bukura, bukur po duket. Tash ta këshyrim një për mur. Pe maqina, pe loj qëto. Kulohen robat. Të po duket dyqysh ma interesant. Qështot. Tash që të poshtë, po du dyshemen me një ngjyrë tjetër. Po du si keramik me ja bu që aty. Po s'po di cilën tash. Tash ta e marrë. Qëto. Qështot. E të se mirë balë njëre. E që shokona, supero. Ah. Keramik ma mirë. A din edhe më ra uji i fshihet ma shpejt. Kuku na shkun paret. Super po duket, a? Po du që të push. Ja, bukur. Bukur. Qëta tash po du me ja ndru, se që kjo s'po shkon qëtu. Oh, veç pak më së ua bita. Po du. Ta bëj njajt, bre. Ta bëj njajt. Deri që atje ta bëj njajt. Ta bëj shumë zhgallavalla. Shtët. Edhe një kajet. Okej. Ne najmë po du një ngjyrë tjetër. Ta gjejmë cilën po thuni ju. Jo, kënej ko kanë si disco. I don't like it. Po du një, s'po di, po du me bo interesant, apo din. Një ngjyrë po kom qef me bo, mos po di cilën. Qëto? Si krem, diqysh, ha? Që po thuni? A ta provoj? Që qështut? Ta shoh po rrim bukur, ha? Po bukur më re, bukur po rrim. Super, po rrim. Edhe te kaca këtu, po du diçka tjetër. Po du diçka ma mbyllt. S'po di cilën zez me bu, ha? E zeza bukur. E zeza është bukur del si luks. Nice, a? A u dal bukur, mos u shumë zi, veç pak të shoh, a po shkon. Shumë zi po më duket, ja. Ta lu edhe një, tash le del që është del se paret shkun, veç tu ly. Lo opet me qëtë ngjyrë, pra. Qështu, se a ke që kjo, po. Se po bëhet shumë si me ngjyra, s'po më pëlqen të na. Okej. Mirë, super. Edhe ne du të me bo bardh. Ne du të me bo bardh. Për ta bujna edhe bardh, se pa lidhe po del. Jo, këtë bardh, bardh. Po bardh. Që kjo më duket është e bardh. Po, e qështu ta bujna. Qështu, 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 qështu. A, s'ko. Qështu duhet me punu. Tash me pas pun. Duhet bukur me bo venin. Qesë edhe pak i kryva. 1, 2, 3. Super! Pet të ndrej që më të qëtë maqinë, se në u pas ka prish. Tut. Faktura, s'am pas karë për me pagu shumë shtrejt, inshallah s'më vjen ai polic. Apo de. Ta bojna close. Se shumë njerëz kanë ardhë. Start a new day. Ta këshyrim të qysh na ka dal. Vendi, ja u dal bukur, wow. Qërë mërë sa bukur. Ai ti dhezë dritat prit. A janë dhezë? Po dhezën. I ti lojnë Arnold se ditë është. Shumë bukur, a? A po ju pëlqen juve? Qëre? Që sa cute e kom bo? Tepër cute, që? Per. Edhe pse veç ato tesha, që ato sene na u kanë qelë, dhe më thonë, një që si e kisha ble, është për miter, dy që si korpa, edhe dy që si, 5 toilet paper, i fshi gjomat spray, edhe lule, lule, s'po kom ka mi lo lule, veç në për tokë, një herë, ma vonë e dekoroj. Këna ta këshyrim tash, super u dal. Këna ta marrim tash edhe që të shelvin, edhe që të maqine një herë. Për mërë që kë burri. Pak, ta këshyrim tash kështu që e burri, pse po rënë që ashtut. Ose o të prit me qelun e dyqanin. Që më pëlqen. Okej, që që shtot pak që saj. Ta bëj open e me, se këtë kum harru. Kush është? Mi pas ka pru qëtu, nice. Mirë. Po di tash mi ka prua. Po di qysh. Ti marrim edhe qëto dy kurpa. T'ja u loj, t'ja u lo këtën dhe zojeve, se nashta janë ma të mira. Këto, edhe kjo tjetra. E qëto. Edhe ti marrim qëto dy shelf. I lojna qëtu. Ja bojna venin qëtu. Super, edhe një e kena. Marim. Edhe ta lojna që atë të veni. S'po di tash qëto e në zenë, s'besoj që e në zenë, veç pak. Jo, s'po në zëka, amo, moj edhe qështu të pëllonë, të jo. E qëtu. Okej? Okej, okej. Këtu ku kanë spreja për gjoma. Lojna qëto të spreja, qëto edhe atje nelt. Ta mushim që ato me spreja. I ta mushim një ashtu me shampuna, se si pas na blej këtë spreja që është du. Sot ma shumë po blej njerëz. Jo tish. Dhe kanë rrok pishmuat dhe kanë thonë, hajt i lojna vetë se kjo Rusela s'po na lojka. S'po na lojka mirë teshët. Okej. Ti marrë tash pallumat. Ma për banjo. Qëtët. Edhe qëta. Na ka njëtë edhe pak mi mush. Rëja për gjoma. I përzina njëherë se kena shku huq. Hajde edhe një ta marrim edhe boll mu. Boll mu njëherë musha. Shto dhe sa ta marrë një punëtor edhe do më thonë aj mush krejt. Nice! Kështu të kom bo dyqanin shqipe, kom renovu knena, i kom ble do maqina krejt të reja, e kom bly bukur, i kom marrë këtë punëtoren që një mën, ja u jep teshat këtënve, tash i kom 4 punëtore, 1, 2, 3, 4, 4, 5, besa, a, që kë burri, a, dhe që kë koka punëtore jam, do me thonë kë po m'nimon mu për mi qitë senet, që, Që? Që e mora, që thash kush o kë që po rrin. Okej, super, kë po më mu me i qitë senet. Çmimet të harrova me jau, asi, të disa me lon, shumë shtrejt për njëre, 12 euro pilo sprejat, edhe pallomat për 9 euro. Super, që që shtot. Mirë është një here. Kjo ka pun goxha për me renovu këto plotësen e tjera, po njëherë kena bo qëto që kena bo. Qëre sa njeri këto të prit. I can't find the product toilet paper. Që më ku është? Qysh you can find që ku është? As po shea. As që të po? Usa njeri unë ble veç këshërni. Edhe faktura atë që ku marrë bank pare, o të prit që atë, po menon që ja paguj. Ec mëre, haj gore se du të më pagu. Me që ka që ne përfundojnë këtë loje, nëse jo ka pëlqy, më i me vazhdu edhe pjesën e tretë të kësaj lojës, nëse që ka pëlqy nuk e vazhdoj mo. Dhe shumë që e keni këshyrë deri në fund lojen që e kum lujt Laundry Simulator. Shpresoj se ju ka pëlqy edhe mos harroni me bo like, comment, subscribe, ju dua shumë, bye bye.